Aktori math izolohet në Itali, ndërpritet nxjerrimet e filmit aksion tepër të ndjekur prej shpërthimit të epidemisë. Tom Cruise është i detyruar të izolohet në një hotel luksoz në Venecia pasi nxjerrimet e filmit Misioni Pamundur 7 u ndërpren nga shpërthimi i koronavirusit në Itali. Daily Mail shkruan se aktori duhet të fillonte nxjerrimet në disa nga zonat më piktoreske dhe më të njohura të qytetit lundrues, por plani nuk shkoi siç ishte programuar pasi autoritetet vendosën një bllokim total në mënyrë që të ndalonin përhapjen e mëtejshme të sëmundjes vdekjeprurse. Cruise, i cili mbriti në Venecia në 20 shkurt, tashmë është mbyllur në një hotel luksos së bashku me grupin e xhirimit, në pritje të një vendimi mbi të ardhmen e projektit. Raportet fillestare tregojnë se askush në kast dhe ekipi i xhirimit nuk është infektuar. Cruise do të qëndrojë deri në 1 mars në hotelin luksos, në pritje të një vendimi për projektin nga ana e menaxherëve. Filmi ishte llogaritur të dilte në kinema në verën e 2021-shit, por gjasat janë të mëdha që të shtyhet nisur nga kjo e papritur. Në Itali, numri i viktimave ka arritur në 7, ndërsa të prekurit janë 229. Ky është bërë vendi i parë në Europë dhe i treti në botë për numrin më të madh të infektuarve pas Kinës dhe Koresë së Jugut.